të flasim natyrisht për sagën dhe këtë serinë e gjatë të parlamentit që nuk konstituohet doja ndalesha në një lajm të fundit që t'i ka sjellë në redaksi, ka të bëj pikërisht me lirimin nga detyrat të zëvendës ministrit të administrimit të pushtetit lokal Arber Vokri. Pse është marrë ky vendim? Po, zoti Vokri, Mirela, ditën e djeshme gjatë një interviste në njërë nga televizionit kombëtare të Kosovës, ka deklaruar se gjoja ndërkombëtare përfshi këtu edhe Ivo Orav, shefi i zyrës së BE-s në Kosovë aktualisht, shpesh herë kanë ndikuar që në veri të Kosovës të ketë trazira me deklarimet e tyre, i kanë në një farë forme i kanë cytur dhe i kanë ndihmuar ato që të ketë tensionet, të ketë trazira, duke mbështetur vetëm njërën palë me deklaratat e tyre, gjërat e tilla. Dhe normalisht kjo ka sjellë deri te reagimi i kryeministit Kurti për këto deklarata, sepse normalisht janë akuza shumë të rënda që t'i bën aq me tepër shefit zyrës BE-s aktualisht, i cili ka pak, domethënë, ende nuk i ka kaluar, më duket një vit apo diçka e tillë, pak më shumë se një vit prej që ku e ka marrë detyrën dhe në të vërtetë s'ka qenë pothuajse fare këtu në periudhën kur ka pas tensionet më dha në veri. Kështu që normalisht është jo në rregull për një zyrtar të lartë të qeverisë së Kosovës të bëjë akuza të tilla në drejtim të aleatëve të Kosovës, përtej dallimeve që ne mund të kemi në qëndrime, përtej ndoshta edhe problemeve në marrëdhënie që mund të ketë zoti Kurti, qeveria apo edhe Kosova si shtet me vendet caktuara në Bashkinë Evropiane apo dhe SHBA-n, në asnjë formë ne nuk duhet vim deri te një situatë e tillë sa t'i akuzojmë ata se bëjnë veprimet e tilla, sepse në fund të ditës çdo investim që Bashkimi Evropian, SHBA-ja, Bashkia Ndërkombëtare në përgjithësi ka bërë në Kosovë që nga, po them, bombardimet e Serbisë, nga NATO e tutje, kanë qenë me idenë që të krijohet një situatë e qetë ku gjithë ata që jetojnë në Kosovë pavarësisht se cilit nacionalitet i takojnë, të jetojnë bashkë, të jetojnë paqe dhe të kenë një jetë të dinjitetshme. Kështu që domethënë gjithë ky vendim ka ardhur si pasojë deklaratave të tij të pamatura në një intervistë për në televizion kombëtar këtu në Kosovë. Qartë. Mirë, ndalemi pak tek seanca e 20 e konstituimit, përsëri një seancë dështuar, ne ndoqëm edhe zonjën Vlora Çitaku edhe zonjën Donika Gërvalla që dhanë qëndrimet e tyre respektive. Megjithatë, në mënyrë të përmbledhur, çfarë ka ndodhur sot, përse kjo seancë dështoi dhe më e rëndësishmja është një situatë që ka hyrë në inertësi, do të vazhdojë, apo çfarë pritet të ndodhë? Po, të thëmë drejtë, nuk është se kemi çfarë të themi shumë për seancën. Pra, e kam thënë edhe në tekst, e thash pak a shumë edhe gjatë komunikimit që kemi me thimin që ndoshta ka qenë një rekord për zgjati 2 minuta e 43 sekonda në total prej momentit kur kryesuesi i seancës kërkoi që të verifikohet numri i deputetëve të pranishëm deri në moment kur ai njoftoi se duhet ta ndërprejmë seancën dhe tjetra do të mbahet pas 2 ditëve. Kështu që nuk është se pati ndonjë zhvillim realisht në fillim, ndoshta për dallim prej herave tjera, për te i faktit që kishte vetëm ndryshimin e orarit, sepse në shumicën e kohës në gjithë këto tentime zakonisht seanca është thirrur në orën 10, por gjithmonë ka pas vonesa të deputetëve, kryesisht të lëvizjes vetëvendosje. Dhe pastaj pas një periudhe kryesuesi filloi ta shtyjë atë gjysmore duke e vendosur në 10:30, ndërsa ditën e sotme ishte vendosur në 11. Dhe për çudi, po them në këto 20 herë ishte hera e parë që lëvizja vetëvendosje ishte ndër partitë e para që në komplet, po them, deputetët e saj erdhën në sallë, gjë që në herat e tjera nuk ka ndodhur asnjëherë. Dhe të them drejtën, për një moment edhe ne që po e përcjellim aty kishim një lloj përshtypje se mund të ketë ndonjë lëvizje, ndonjë zhvillim. E qartë. Por që realisht nuk ndodhi asgjë, përsërit ajo që e kemi parë për 90 herë, ku thjesht ata tentojnë ta krijojnë këtë komision për të monitoruar votimin e fshehtë për zonën Haxhiu, 3 partitë kryesore